Të nderuar qytetar, sot gjindemi këtu para ndërtesës MTV-s, më sakt hyrjes kryesore ku qytetarët tanë aplikojnë për dokumentet e udhëtimit. Dhe nga ajo që shihet këtu, shihen rradhë të gjata të qytetarëve në temperatura të larta, të cilat presin nga 3 dhe 4 orë për të aplikuar për dokumente personale. Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa para disa ditësh ka denoncuar dhe ka paraqitur këtë rast deri te Ministria e Punëve të Brendshme me apel për të ndërmarrë diçka që të evitohen këto rradhë të gjata, sidomos në temperaturat e larta që i kemi ditëve të fundit. Prandaj sot jemi këtu për të treguar se u vërtetua ajo për të cilën ne tërhoqëm vërejtjen ditë më parë, por besoni se kjo nuk është varianti më i keq. Ajo që do të ndodh pas një korrikut kur do të fillojnë të vinë gurbeçarët, këto radhë që i shifni sot do të jenë të pakta në krahasim me ato që do të ndodhin. Nga informacionet që kemi siguruar ne, arsyeja e këtyre kolonave të gjata është kryesisht papërgjegjësi e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Nga 24 kabina që është kapaciteti i plot i këtij objekti ku bëhet fotografimi i qytetarëve për dokumente personale, punojnë vetëm 4. Arsyet janë se ka probleme teknike, do me thonë teknike e cila është e vjetruar, e prishur dhe askush nuk e ka servisuar dhe mirëmbajtur. Por njëkohësisht është edhe mungesë e personelit ose mungesë e punëtorëve. Prandaj apeli jonë është deri te Ministria e Punëve të Brendshme që të marrë përgjegjësi për këtë papërgjegjësi që po e tregojnë në këtë rast, për shkak se po i vënë në rrezik edhe shëndetin e qytetarëve. Para mendoni, këto njerëz që presin sot këtu ka dhe nga persona të sëmurë kronik. Dhe nëse dikush 3 orë, 4 orë pret në radhë në temperaturë 40 gradë, besoni se nuk është e çuditshme nëse këtu një ditë do të ndodhë që dikush edhe të vdes duke pritur tren. Prandaj, sa nuk është bërë vonë, i bëjmë apel Ministrisë së Punëve të Brendshme të ndërmarrë të gjitha masat që të evitoj këto probleme teknike dhe të bëj përgatitjet adekuate për të pritur edhe valën e gurbeçarëve, të cilat e dim se si pasojë e pandemisë kanë dokumente me validitet të skaduar.